Rajoni Zadrimës, pranë grypderdhjes së lumit Drin, njihet tani më edhe nga turistët si më i shëndetshëm për vreshtarinë e Kalmetit. Sot do të shkojmë te disa prodhues vere dhe kuzhinierë të apasionuar që kanë ditur me vullnetin e mirë dhe dihet i prezantojnë vizitorëve ndërkombëtar vlerat e Shqipërisë dhe kësaj ure që bashkon Lezhën, Shkodrën dhe Mirditën. Dhe para se të shkojmë drejt rajonit veri perëndimor të Zadrimës, ndalemi pak me profesorin dhe studiuesin e agroturizmit Zev Gjetaj. Kjo për të kuptuar disi se si nisi dhe po merret dita ditës interesimit drejt produkteve natyrale. Të rrethuar me gjithë këto produkte që sa vine evolojnë, i afrohen më shumë edhe origjinës, edhe cilësisë certifikimit. Po, janë dy arsye. E para është festa, e dyta është se prodhimi i vendas poshtohet gjithnjë. Poshtohet në sasi, por ajo që është më rëndësishme poshtohet në cilësi. Prodhuesit shqiptar në shumë drejtime nuk i lanë gjë mangut prodhimeve europiane apo perëndimore. Këtu nuk dua të them për certifikime, që po, dhe certifikime ka, qoftë të standardit HACCP që i plotësojnë HACCP-in, qoftë që plotësojnë standardet ISO, por flas më shumë për produktin real, produktin e vërtetë, i cili është një shije së mirë, i cilësisë mirë dhe ka i vjen era Shqipërisë. Çfarë do të diskutojnë dhe profesionistët e agroturizmit, po e quajmë kështu? 20 vjet më parë është themeluar shoqata shqiptarëve gazetarëve të bujqësisë. Është e rëndësishme të themi që Shqipëria që nga viti 96 e këtej është antare me drejtat plota e Federatës Botërore të Gazetarëve të Bujqësisë, që quhet IFAI, dhe edhe në takimin ton janë dy përfaqësues nga kjo federatë, të cilët vinë dhe marrin pjesë na nderojnë. Por kemi edhe dy ish ministra, domethënë kemi zotin Hasan Alili që ka firmosur se në atë kohë shoqata themeloheshin me urdhrin e ministrit, pastaj më vonë është regjistruar në gjykatë sipas procedurave. Kemi edhe zotin Ametosia, profesorin e madh i cili dhe ministrin e madh punës i cili është edhe kryetar nderi i shoqatës. Pra, është një miksim i gazetarisë, i publikimit të arritjeve, por më kryesorja janë specialistët e bujqësisë të cilët i kanë dhënë tonin edhe përpiqen akoma të jenë aty për të nxitur prodhimin shqiptar. Kjo është aroma e Zadrimës vërtet, kjo është tradita e tyre. Artizanati është një nga fushat që po lulzon më tepër dhe arsyeja është janë dy arsyet në fakt. Njëra është tradita që këto kanë në punimin. Ja, kjo është një shok shumë karakteristike. Pra, njëra anë është tradita që ata kanë në punime dhe ana tjetër është kërkesa e tregut. Gjithnjë më shumë tregu vendas, pra njerëzit po ndërgjegjësohen dhe po kërkojnë produkte të vendit, produkte të bëra me dorë, por për më tepër edhe të huajt po i kërkojnë gjithnjë më shumë. Këto janë gjëra mjaft të thjeshta, quhen shput, por në fakt janë papuçe, si thua, njihen me emrat ndryshëm në Shqipëri, që ka përdorur motivin shqiptar, kuqellëzi, motivin e shqiponjës dhe janë të ngrohta dhe mjaft signifikative. Këto përdoren jo thjesht për të veshur dhe për të përballuar dimrin, por këto përdoren edhe si simbolik. Pak më lart fishtës në Hajmel, shkojmë te kantina popullore e fermerëve të Zadrimës përfaqësuar prej zotit Zef Pashuku. Në qendër të komunës, shohim njerëzit dashamirës dhe monumentin e shenjtit që përshkoi Ilirin kaq popullor Shën Palit. Rrotull ti dhe drejt vreshtave të kantinës, Zefi na njeh më mirë me disa nga personalitetet shqiptare të bujqësisë, si dhe diplomatët e vizitorët e zgjedhur ndërkombëtar që kanë vendosur një gur kilometrik në kantinën Zadrima. Tash është në fjeti apo jo? Po, tash po bëhet gati, kada ka dalë me na prit ndër me fillu krasitin. Vena e Kalmetit kthen dhe busqeshen, humorin? Është një vend që për ne që sot po prodhojmë, është një mrekulli. Nofta para dakosh na ka shku mene se banë mirë ventil, por një loj i mirë që mbrajteti Kalmet, tokat mrekullushme të një kodave të Zadrimës, edhe historia e lasht ku është jenërujt disa element që ne na japin pak tradit,
tradit ne kemi prodhuar vend mirë, e cila ka filluar të lavdërohet në tregun shqiptar. Grupimi i fermerëve të Zadrimës në kuadrin e atë kantines ne bashkëpunojmë me vite me projekte që kanë ardhur, ndonse modeste, por kanë kanë shumë iniciuese të mira edhe të bashkëpunimit ton. Momentalisht ne si vjet po bashkëpunojmë me projektin DVA në mjedhën e veshjeve të reja, të pothuajse shumica mbi 7 hektar kallmet. Atë shpresojmë që një nga ashtu siç u përzgjodhën djathi Veleçikut, Jofkat edhe një produkt tjetër, ti edhe vena e kallmetit ose me firmato Z, një nga produktet që shkojnë në tryezat e BE-s. E vena kallmet është e mirë e gjithë prodhuesve të veriut të Shqipërisë, por ne kemi hallë që vena kantin Zadrima do të bëjmë maksimumi për të kenë pjesë kësaj tryeze të përzgjodhur. Disa nga produktet e tjera të kësaj kantine popullore janë sheshi si dhe rakia. Në kopshtien e kantinës na buzëqeshin hurmat e pjekura. E zonja shtëpis hapshishet ndërsa Zevi na tregon se pret të shtojë edhe 7 hektar vreshta kallmet, veç 100 hektarëve të cilat së bashku me kolegët ja ka dedikuar produktit tipik të territorit Zadrima. Se ju jeni kuqe, zonja është e bardhë. Po, këtu këta e në zida që këna bo. Ka dhe raki? Po raki, ku i këna është një shishë raki, këna një cu etiketin më rrasin që në vetohet pavasis. Po këtë profesori këtu që në zbukuron? Klement Lulgjuraj, është mik i gjithë agronomëve Shkodës, është një burë rrëth të edhe veqarë, një burë i mrekullushëm, shumë i dashtën i fermerve dhe specialistit bujësit Shkodës. Sa t'i vi shpirti venës dhe trokitës godës, qa mund themi tjeder për profesorin? Unë dhe miqtë e mi, këtë fermer vreshtar këse zone, mi shërojmë agronom të mrekullushëm të qarku të Shkodët, rrethë të Shkodët, Zadrims, të cilët kanë met pak, por kanë lanë e men shumë njërë. Më lartë, në fshatin Troshan, si surprizë e rajonit, na shpërfaqet në balkonin e Zadrimës bujtina hylli i dritës, e projektuar nga Pret Shëndoj dhe tryeza realizuar nga Ibiri, kuzhinieri Fatmir Ndoj. Përjetuat hyllin e dritës, apo jo? Një ditë po vija nga Lezhë për në Shkodër, po zbatë drita dhe unë ktheva kokën nga vendlinja në radhë parë, pastaj edhe nga investimi, se vendlinja të tërheq e jo më investimi. Dhe me njëherë në qaftë të Veles, i themi ne, pash yllin e dritës. Dhe i them, ylli dritës, fola me vete. Dhe me njëherë më ngulit në kokë dhe këte gëzime nda me një shokun tim që po flinë dhe gjumë. E kam zgju, qalli ke, qalli, i kam gjetë emrin e lokalit, po mirë, spritë, thame, zbarë drita, du të ndaj gëzimin, thashë, nuk e përmbaj vetën. Edhe me një herë këshu, ja kam gjetë hylli i dritës. Atërë shpresojmë që dhe hylli dritë në shëndris edhe ato produktet që ka dhe pasurit që ka, vlerat që ka kjo tokë, kjo teritorë ka që pasur? Mendoj që po, gjithçka, prodhohet dhe përpunohet në këtë zonë. Para trokitjes godave në fermën blektorale sapo mbrin dhite kullotura dhe të dehura me ujin e kishës së Shën Eufemis, atje ku burimet malore janë më të mira. Ktu është ferma që kemi dhi dhe qingja që i marrim edhe për mbashtrim, edhe për mish. Ne marrim 20, 30, 40 qingja keca dhe i mbajmë. Qëhet magazinimi i gjallë. Në tryezën e hyllit të dritës zbuluam të tjera shije. Simbolika e revistës së etërë Franceskan lidhet edhe me studimin aty pranë tokës së katedraleve. Le të jem një shkëndi për këta historianë, për këta arkeologë ose këta sociologë që të kërkojnë, se këtu është një thesar. Me të vërtet, nuk mund të vizitosh brenda një dite? Mund të vizitosh kishën e Shnandojt, që nuk dihet dita e ndërtimit,
Kemi kishën e Troshanit që është aty ka qenë pare 132 vjetësh, është hap kolegji parë shqiptar, franciskan, po aty nuk kanë qenë vetëm fetar, kanë studiuar muzikant, sociolog, arkeolog, historian. Këtu kemi edhe kodrën e qytezës që është mbi lokalin tim, brezi që mban trupin, kjo është përpara se boçë quhet. Ndërsa kjo pjesa e mbrapsme quhet shage ose mbështjellse. Përvoja veneciane apo jo? Përvoja veneciane na ka sjell goxha siç po shikoni edhe vet, një kulturë plus, pavarësisht se pjesa që është këtu është më shumë traditë e jona. Po diçka e ndërthurë, pjesa e Piemontes, që është sjell shumë pak, sepse Piemonte nga zona ku kam jetuar unë është një çik goxha. Goxha larg. Por venën tonë ja ku e kemi, të shartuar me traditën vendase. Traditën shqiptare. Çfarë kemi? Mund ta prezantoni me këto mise të tryezës? Patjetër. Këtu me një pul fshati. E së vjerë në qull. Më intrigoj gjithmonë kjo buka që po të lëvizi mund të narëdzoj shumë gjana nga këtë dekor, po është thelbi i mikpritis. Kjo është thelbi i mikpritis, kjo është buka zonës, kjo është buk qethi. Këto kërpulla vinë nga? Pjesa më madhe vjen nga zona bukës. Më intrigonin këto tavat e dheut me të brëndshmet e? Me të brëndshmet keci. Jam shumë i lumtur që kemi traditë tillë, diçka shumë e shijshme dhe me të vërtetë është shartu me perimet e zonës e rajonit? Po, gjithçka këtu është e zonës. Specin gogozhar të bërë vetë, është një mish keci në furrë, i pjekur në kuq, mund ta quajmë. Është pjesë e specialitetit të shtëpisë. Kjo është rros, fshati, rritur në kushtet natyrore. Siç dihet, çfarë do rrosa, ujë, ato bimë medicinale që ti i përmende. Kjo është petë. Pjesë e byregëve të shtëpisë është e përbërë nga disa lloj asortimentesh, djathi që vjen nga djathi i bërë nga dhia, nga çumshi i dhisë dhe i bërë djath, brumrat e zonës që kanë shijen e tyre, me ti i provove diçka. Ka dhe një lloj salce që është quhet salca e fshatit. Pranë qytezës mbi Troshan, po hedhë 7-1 vegan. Mes Zadrimës dhe Mirditës, po hedhë 7 Yulli i Dritës. A Yulli i Dritës t'ju vizitoj, Yulli i Betlehemit dhe i Krishtlindjeve dhe i ndrimit viteve, ndërrimit të t'ju prege me andra? Yulli, Agon. Ne në zonën tonë themi Agoj Drita, jo Zbardi Drita, Agoj Drita. Dhe ju jeni tamam Drita që po Agoni për Shqipërinë.